Ramadan, mirëmbrëma Naim, mirëmbrëma Lula, mirëmbrëma Dramas, mirëmbrëma Orkestri. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që të jeni, e nga do që të jeni. E, ja ku jemi bashkë, jemi këtu në spektaklin tuaj, në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur këtu në Odon, në Od Gramos. Në Radio Televizionin 21. Do të kemi qizë do herë, ndryshe, shumë qka të bukur sonte, do të kemi debat, do të kemi këngë, do të kemi humor, do të kemi mysafir të veçantë, e plot gjëra të bukura në të skenografi të glamur që është dorë vendore. Apropo kësaj, le të falenderojmë me njerë nga zemra të gjitha ta që janë suport ju një fuqishëm e mbështetja ju në mirë, sponsore tanë, duke filluar sidomos nga sponsori ju në general që po ndërton një qytet në qytet, Park Residence, Berisha Group, Prishtinë. Ne jemi të njëjtë, duam të njëjtën gjë, mbajmë të njëjtën anë, por kemi qasje të ndryshme. Kjo do të ishte shumë bukur, është diverzitet, është lloj-llojshmëri, sikur të mos kërkonim kundërshti, edhe kundërshtar, edhe fajtor në çdo gjë. Si duket kjo ka ndodhur në momentin që kemi bërë shtetin, e kemi marrë në dorë, e qeverisim, edhe nga pamundësia jonë për të realizuar çdo gjë, si duhet, e sa duhet, tash i dojna me shfrym lefin të njëni tjetri dhe kryojmë tema koti, të qena, të pa qena, e ke bërë, se ke bërë. Kure kërkon fajtorin pa asë një bazë, atëherë ti ke dilemuar të vërtetën, po u dilemua e vërteta, atëherë ku ta gjejmë të vërtetën e se ti e ke vënë dilem? E vërteta që ndronë në kushtetutën tonë, ligjet tona, në rregulloret tona, në çdo gjë që duhet t'i bëjmë të punojmë si duhet. E jo mos ta kërkojmë gjithmonë fajtorin të thonë: "A, këqyre këti, si ajo tha, ha, qka, tha, po t'u qu bishti, po në çdo ditë po ta shohes po bëhet numri." E, nëse se dhja ke përmeqesh a njove që puna bishtit. Nuk të dojtova, ty mi rrige. Që t'jemi... Po që t'jemi që në besh, nuk kam marëm. Po përndaj. Si qa, krejtë është problemi. Se po u lajmërove. Ku s'do për u lajmërove, thënë ha. E po, me që jemi bashkë në botën e humorit, e cim tutje me humor e me pas marketing. Përshëndetje që ku e të ndërri. Për ju, për ne, për të gjithë, Naimi, ju, vetëm Iria dhe Lora, se me Naimi një mleqit, as de. Një bie ju na u pranu police, krejt ma kanë uru, edhe ju ma keni uru në komente, urime që u pranu bia ju e te police, na e ma bozu s'ma ka uru. Justin Bieberi m'ka thirë, në telefon, ma bëjke, unë dë stres, ale, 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 kush u pranu police, policeri. I thash, bia e ju në pranu, falemderit Justin. Gjithë kur vike kjo bia me nejt, ja o veshke me gjelbërt, ja me të kuqe, edhe a i dhondri njët, njët u veshin, kishë na përkaljoj në mirë. I thash anonës, oj nëmë si të leta besë për mduken. Nëna theke, o birë, këtë njëherë veç binesht i kina vesh njët. Shqyqyr që u pranu bia jo në police, e tash vjen me uniform. Se s'më isha mi dëru njët, si dhondri si bia, kishin a përkaljoj në amir. E tash, kjo bia jo në police në uniform, kaloshin në kuk, i një mrena. Edhaj dhondri i kish vesh dë tesha, njët, si kur bia jo në kish edhe unë me uniform. I kish mort ke e këtë. E në mrenda, bobo se më cjenu. Abre qika jam, po më dhimësh. Lejlej vagabundi në rrugë t'i pëllice. A babë më stanin hetë se unë e veç radar jam. Ali brev gjatë për ujë se lejlej psikopati për vëzitër ujë për t'shkel për t'morin qofë. Edhe ama nete ki prej babës nëse dënë me rujt shtetin kur bënë mja shkru dënimin. Bën një 10 euro ma lirë. Kur për ma bën nona, kjo dhondre me uniform kekut, a është i nën gjubëks. Ja buna nonës me sy, qetë non, qetë.
O dhondër apo luina me peshkir? Po mërë? Hajde dhondër, ku e letra? Së është letra? Ti më shaj peshkir 698, 699, 700. Dhondër i tha, a bëm bre me dit, pse 700? Par se ju keku, na kini thonë 700 kilovate për pjetë, kini me nashtrejtu rrymën. Bia jun, o e këthjel të është në tru, e ka morë vesh që është në mdhondrin gjubëks, veç i ka këshyur njerë. Na po që mogë. E morë burin e vetë, e njësë. Në pesë më nxë zilja. E qila derën, kishorë kjo bia jun police. Kër e kom po më ropa komplet gjeneratën që shkan diplomun vështëri e kish morë. Veç kujdestari ju më ngajke. Hajde mutër, jeni mrena ti, bash me kolekte të. Të më habu. Unë e këtu nuk jam bia jute, po jam zyrtare, ku morë zyrtarisht, që ku e kam begjin, ju morë me të kontrolu, se ju artistat, si t'ja nisni me dalë në televizor, për me lypë emocionin e për një kakainin. Baza, aksioni po fillon. I thëke kolegëve të vetë aksioni po fillon, dhëtë me kontrolu më ropa shpijës, mës ka mjellë kakainin. Oj, mutër, mës shka mas shpijës, se nuk o kur gjë. Ja, unë jam zyrtare, unë e kam begjin, shkaj ku dush edhe mas shpijës të kontrolej. Janë esen me kontrolu. Të kontrolu, kur e kum po kjo bia jun të ngo mas shpije. Të orë kënej, avlo, qeni, qa me pu, qka me pu. E thash, kalze ja begjin, se të kum thom, mas shka mas shpije. Na kontrolu një tri urt mira, e pon që s'ko kur gjë, kur peni zonin, Pëllë, baza aksioni përfundoj me sukses, tërin është i pastër. Kur i këthim vërtra ka unë, vlo më smanëzi për të modhe në kumë posë qef me të kontrëllu, se prej Maroku të këm, të edin, ma shumë se që dën kje bia jo të kërkush nuk dën, edhe ruju vlo kur del diskoteka ki kujdes, se me të modhe jën të hek malë. Shëmë jënë të hekë malë, rruje për qesin drugë në diskotekë. Një thashoj mutër, qëpar krize e ka kopë, ata oklas për kam porë me na qitë e për na qesin drugë. Po hajtoj mutër, e kalu fshimirë, na em që s'ma ke uru, mutërën që u bu pëllice shëmë keqa, kalu fshimirë në otër një mirë.